What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Edhe unë fillim fare kam shkruar këtë letër këtu, sepse unë një gjë kur e dua në jetë e bëj realitet. Love you. Zemra. Mami më do që unë të bëjmë baba, ke parasysh ti? Unë kam nevojë për ma shumë kohë, po. Edhe mami jo do të bëtë gjyshe, se ma ka thënë mu, më ka shumë mesazh dje. Kam shumë gjanë. Edhe unë, për zotin. Edhe në fillim ku ishim shoqë shok, unë ndeshta më nejtë me ty. Mu me pëlqen, por nuk mujta me bëhë gjo dhe risa ti më ndave me Weden. Pastaj erdhe i momenti, edhe kena fillu një pusje, një pështu. Unë të doja shumë tjetoja me prindrit e... Zdo më. Jo, së më ndërë. Jepi mi. Të doja shumë të jetoja me prindrit e... Ati personi që do kemë kra. Prindër të dytë, le t'i shuaj, se shumë pëlqen t'i shuaj unë. Unë mendoj që do ishte bukur me jetu me prindrit e ati personi që do kemë kra. Shumë ide e bukur. Pse? Mu bëhet që jefi që unë zgjodhe për detë. Gëzuar. Ku ishim të foleja dashuris të ndojt më pullë, se... Se kisha bo e din me dikon tjetër, se kisha me mundu me bo me dikon tjetër. E kina bo tri herë, të parin herë konë mirë, dytin herë konë me mirë, edhe qitë herë është... Jo, këtë herë duhet atë një perfekt. Normal kam sexual attraction të ty. Asgjë tjetër. Shkurtimisht do ju pyes se nuk kam shumë minuta në dispozicion. Do e nis me Amadea dhe Haris. O Luana. Si ishte mi Amadea? Mbrëmja, në fole. Perfekte, si që thash jo, ta bënim perfekte, ashtu doli. Qfar po numroni të hera e parë, hera e dytë, hera e tretë? Si? Qfar po numroni? Është një sen, kër e kena botë. Herën e parë u konë mas një jove, herën e dytë u konë mas 5 jove, herën e tretë u konë mas 6-7 jove. Qfar keni bërë, Aris? Qysh tash, joven e kalënë, joven e kalënë, kina fol shumë edhe kina nërësit edhe, kina fol edhe kina nejtë, kina pesh. Kina fol shumë, kina nërësit edhe të fol shumë, të fol edhe në papë, të bo si shtërë. Edhe këtë se pas kam dy gjutë, tu fë. O flasin ne. Ej, kena kësy Magic Mike, kena bo një herë, dy herë për njoni tjetëri. Dhe kësë ka të gjumë. Kjo të ngellet, duke folë kena njërësit. Kjo është historike. Pra atër që se kuptojnë, po. Ka njërësit duke folë, që që t'i dhe mund, ka dojë dhe njërësit. Unë dhe ti e kuptojnë mirë dialektin e Kosovës, por Dalina do thotë që duke folur kemi djërësitur.
Jo, më jo, unë e kuptoj, po këta gjithmonë kur pyetën për dialektin shkodran. Ja, shiko. Ta 20 ca vjeç. Dalina. Shkoj, më fal. Dalina, ai nuk është shkodran. Dalina. Po njerësa është shkodran. Unë ja bona një magic mic dance, e din çfarë është ato? E kupton? Ja bona një kësim, një kësim seksi edhe kena full shumë, serios interesant. A, bre, miksim, dhe me thënë. Ka për kërcim, pra, kërcim. Një kësim edhe kena full shumë. Ju më shikon me ka vetëm e ty, po sa i që fitë për folen e dashuris, i pini aq rrotulla sa i foles, kur pyet e të hëtë qa bët, të gjithë janë duke biseduar aty, duke luajtur letra, domino, pra i bini aq rrotull, dhe me thënë, nuk e di qa frike, është ajo pjesa që keni frikën e publiku, frikën e familjes, ju jeni të rinj, jeni qifte, jeni dashuruar, dhe me thënë, duke një shumë qeshara kure bëni këtë, se ka vetëm e ty, po e di që kjo do tjetë edhe përgjigjet të tjerve, tjeshtë e parashikoj, kaloni bëni qeshara. Po e di këtër 100%, mos të përgjigjni fare, thoni, më mirë thoni që kalum shumë i rukënashëm, si qift, e kalum natë, nuk e nevojt jemi në detaje, se edhe në sa interesojnë, janë realit i tjera të shohës që japin detaje së fundmi. Jo, por, ka i sa zjatë e ti edhe t'interesone, qik. Më intereson mua. Po jo, më jo, nuk kam se janë të ri, më, janë... Ja të rritë dhe i bje rotu rotu se kanë fiksime që shëtë më dojë Shqipëria, që të më dojë familia, ua këto e bënë. Po të gjithë e di që e bënë, se të gjithë do e bënë. Se së... A, okej, i bure bullën ti të me sa. Po jo, më jo, që të da bënë. Nuk ka nevoj të thua që ti e bënë, por edhe të bësh që si kur se bënë, është më që e sharake. Ti është, nuk na që më aty. Zjedhuan foljen bëjë në kohën e tashme, mënyra dëftore. Okej, s'pjo nga të smojë më ju të dyve. Mirë. Jo, mos i nga të smojë, i vuri vullën Dalina, që kam bërë. Por e këpura kam bërë vullën që fillimu, që këta janë shumë real me njëri tjetrin. Që shë realitet, edhe kjo pjesë është. Por unë e pyta Arizin, ditën e parkin. Arizin shiko, ahi, vetëm lëviz të rëtito, si mutria i pa. A i tha që në nëngi... Duke e folur. Arizin tërkos është shu, da i konduk të i tavolin, majta sajt. Êshtë gjithë kohë, sa e nuk rinjë një sekundë. Si mund të rria Rizi, 23 vjeç? Atëhere i bje që a i ka gënyër, kur tha nuk bëra gjë në Anglisë, e kisha problemin e familjes. Po lërë të ashtë... Po lërë më Anglinë, plasin për Shqipërinë. Ti duhet pysë është bura 30 vjeç, që sa i ka bëra Rizi, 23. Aris, më thonë që pas ke shprehur të dhoma e ditarit, aty ku shpreheni shumë herë lirëshëm, që pas ke në ndetër zgjuar deri në 6 mëngjesit, unë duke deri aty se nuk konë shumë i lodhëm, po, se di shakonë se din e din sa është ura, po, kena najtë shumë, kena najtë shumë. Dhe i sa u zbarë, dhe më thënë, e këdit ju. Ja, ta njështë, Luana me interesuar se mua. Dhe gjo, ka mundësi të pysi njëri Amadea, se po rinë aty. Po, e kam të drejtën të them këto, se kam pra të shumë, mos më thonë i gjëra që së duhet të them. Si kaloja e eksperiencë, a je knaqur? Po, jam shumë e knaqur, është. Hera e tretë edhe më e bukra në atë dyja herë të para. Bravo. Onë që si rëzitë e ty. Mjafton. Zbuluam që është dhe hera më e bukur se dyja herë të para. Mjafton. Se ju të dyja s'keni durim. Pa e t'ashtë qasi shoku këtu. Mjafton. Erita dhe Aleksi. Po Luana. Ma po ju qa për. Ma po qesh shumë për pjesën. Qesh pjesën me për kurepër. Si e bota, e bota. Sëra se qumi, ora një. Ora një. A jeni djersitur? A jeni djersitur? A jeni djersitur natër? Alex! Po pra, këtë një përgjitë! Kemi kaluar shumë bukur. Po, shumë bukur. Kemi afruar akoma më shumë. Edhe ne nuk fletëm. Nuk fletëm se kishte shumë vapë. U tjetitëm dhe ne, apëm kondicioneri. U bëm normal. Edhe vazhdojmë nata. U zgjuam, hagrëm bukë. Po që a folëm më shumë, Shqip, Greqisht apo Italisht? International, gjitha, mikë. Po, jam të mësu me fol Italisht. E, po, më ambëll, dhe me thëmë. Cilën fjallë në veçaldi, apo s'ka rëndësi. Okej, e kuptua. A isha dhe Everaldo. Po ju, si qëja e që bërim neve në mëgjes, më në shkollë, si qëta e kur bërim që është në shkollë? Ju më që në atoshë në atë prisin emrin. Apeli. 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 Jeni ngritur në mësim, thojnë i zyshës këtu shumë.
Kur të është njerë dytë atje është gjithmonë bukur. A i se faktikisht ka qënë smurë, edhe e mora hopa. A i se s'pa të isha? Këndaj. Po, u djerësi dhe a isha, po? Me që? Jo, jo, a isha ishte eftot. Po, në fakt kam qënë smurë për dy ditë, për para me frytë në falere dashërisë, por kemi kalu një natë shumë të bukur. A, la e përqëri për tashë. Po, që ta? Këto pas kam pi para të ta molë, lërej. Okej. A jeni të lumëtur? Po, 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 shumë falinderit. Na vjen shumë mirë. Ndërkohë që një çift deri diku i pa lumëtur nga kjo situatë, mund të jetë, po e themi kështu çiftë, edhe pse nuk jeni çift zyrtar, po flasë për Gjulianën dhe Gjesianën që zgjodhen që natën e tyre romantike ta realizonin së bashku. O, Gjuliano. Urdhëro. Mos vasu që o djersit edhe ti. Jo, jo, për shka zëri ka, urdhëro. Jo, shka djersit me thonë drejta. Pse ishte i bezdisur ti nga... Jo, nuk isha i bezdisur të në drejtën, por thjesht... Me gocën fjallë kena folë edhe... Me Gjesianën kena folë edhe 2-3 herë jashta edhe... Ja kena shpenje i tjetrit që nuk mund t'jemi më shumë se shok. Por që... Gjesiana ka pasat të ngasmimet e saj, por thjesht ja kam shprej që nuk jena tipa që mund t'jena bashkë. Gjesiana, ne kemi karaktere shumë të ndryshme dhe nuk e di, vetëm zihemi shumë. Asjerë nuk gjemë një, nuk e di si ta shprej, do me thëmë, vetëm zihemi në gjdo mua betë. Por nërko ke shprejhur që është munduar të të puth në brënda akte. Foles brënda dhomës ku nuk ka kamera. Po, ta një mbase këj dhe mund ta më hoj sa tu brënda s'ka kamera, po që të doj ta bëndë, i thash nuk mund të put një person që nuk e ndjej, edhe fletem gjumë të përshafuar dhe kajsh, si shok. Një sekundë, kjo ishte mazgotës dytë atë tretës. Jo, unë s'ka pirë verë fare, ti ke pirë. Gjithë shishën, shu shë. Ndo shta e ka pas dhe nga pia, s'du t'i lefaj. Ke shumë të drejtë, dash. Gjithmon kam të drejtë. Unë su djersit atë pakën, dojla... Dojla në regullë. Kush mbeti? Ne. Kush? Unë dhe qifti, unë dhe Jessica. Ha, Denis, Jessica. Se ju jeni dhe qift nga jashtë. Po, a ishtë të thejo në eshte... Unë e Gjesika nuk do ishë një problemi math në qofë se benin diçka aty, se diçka që ne kemi qenë qifte dhe nuk ka asje për të që ditur. Po, kishim kaluar aj shumë deri atë natë që ne e kishim endin gjithë kun tjetër për të zidu njëri tjetër problemet e për të gjithur njëri tjetërin. Dhe gjithë fundi që ne nashkon të ndërmend ishte ajo gjithë që ishte pa nevojshme atë natë. Mirë. Ueda dhe Arlindi... Nuk po e mbyll lidhjen pa ju pyetur dhe ju? Ne kemi fjetë si qingja. Arlind? Ata e, unë e komentova, hymë si zonja dhe zotni, dolem si zonja zotni. Falim dhe. Qa po fletë Gjana se nuk të digjoj? Këti, filloj me kunja të matë. Jo, dhe është tipike Arlindi që është shumë i matur. Edhe e Wedës. Janë shumë të matur të dy i kemi parë. Faleminderit. Dhe ju besoj që s'keni bërë që. Faleminderit. Ishullor? Faleminderit. Besoj i keni kuptuar nga ngjyra që ka marrë skena në këtë momente, që është momenti i rikrimit të çifteve. Dhe, Gjoana, si shtë tregova, ti do t'jesh pjesë e këti momenti që do thot mund të të zjedin. Sepse son të zjedin djemët. Që ju tash me dini si funksionon, vajza ju rutem rështoni për para djemve. Dhe me shumë gjasa, kjo mund tjetë rikrimi i fundit i çifteve në prime. Ndaj. Ndaj, quna do ju kërkojaj që sonte, më shumë se kur, mos të më jepni një motiv, se motivin tash me dim, por të më jepni një deklarat
të zjarë dashurie, të marim shëmbuj nga deklarata tuaja çdo çun në këtë botë. Jeni gati? I pari që starton është Denisi. Tu? Jepi, Denis. Ulur. Jo, jo, në këmbë, në këmbë. Më falë se bëj një keqkuptim. Atëherë, vajza që unë zgjedhë bëm çift është kjo vajzë, sepse jo vetëm që kur ka hyrë unë gjitha i shosi shoqje, por kjo kur e kam parë, për herë të parë, mjetën time, kam ndjerë një zjarë shumë të madhë, që tani që po e shprehë më rreth zemra fort dhe me zi pres të flerë prapë me te, të pak në për momentin. Ajo është? Presi po pres. Jessica! Qifti i parë zyrtar për sonte, Jessica dhe Denis Urime. Faleminderit shumë. Ju jojë në rikthimin për të 40-ën herë. Ju faleminderit. Starton ose vion më sakt i dyti Haris. Unë e përdu me zgjellë qitë vajzë, pëse? Çdo më ngjes, ku të hojmë bukë, ku të flejmë, më jep një energji pozitiviteti, edhe shumë dashuri, edhe falenderoj çdo ditë, edhe se kisha bo eksperiencën pa të, edhe përdu me vazhdu deri në fund, edhe di 100% që a jena për njoni tjetëri, edhe ku të dolëm e vazhdojmë livja në fantastike fort, atëherë unë përdu me bo të shifë me... Amadea. Amadea dhe Haris, rikëthejnë të kënëri tjetëri. Urime. Faleminderit. E shiof që ecim me... Kam shumë sërpriza që t'jo për të. Nuk të dëgjova? Kam shumë sërpriza për Amadea që t'jo. Ke shumë sërpriza për Amadea këtë javë? Oh, jemi dhe ne shumë kuriozë. Kam rujt. I ke rujt. I save. I ke rujt fix për javën në gjysmë finales, ha? Stanini, kam rujt. Everaldo, ti e i treti. Una duhet bëjmë qift me këtë vajzë, sepse është një shpirt i barë, ka shumë dashuri brënda vetes, ditë për ditë më busqesh. Une kam kërkuar shumë këtë gjënë në një vajzë, edhe ka gjithë vlerat e gjëtë më të bukura për personin e vetë ratë parë. Dhe dashuria jonë po vazhdojnë e pëtësin gjithmonë më pare. Kështu që unë duhet të bëjmë qift me. Aisha. Aisha Everaldo, Urime. Ju vazhdojnë të jeni të kënjëri tjetëri. Dhe do të vjojmë me, po, në gardë koha për gjumë gjithëve, me sa kuptoj. Aleksandros. Të zgjedh atë vajzë, sepse është person shumë i dashur, më kanë gjelë pranë poshtë, po e them, mirë në çdo situatë, edhe në më të mirë, edhe në më të keqë, edhe më ka bërë, mos ta shikoj vetë për këtu brënda, por të bëj plan edhe jashtë. Personi që zgjedh unë, gosa që zgjedh unë, është... Erit. Erit, Alex, Urime. Faleminderit, Luana. Ndërkohë që Alin do më presësh për pak sekonda. Ndërkohë më marrni planin, ju lutem, nga vila, Arlindi mes Wedës dhe Joanës. Kotë për pyetje, ka ndonjë shans të ndroj Wedën? Nuk besoj, fare. Ja, ja. Jo, fare. Jo. Fare, e? Po kur okay. Si djetë? E hodhe mujtë i thumi, në slepa. Ti do doje? Normal. Ok, shkojmë të këvila e dashuris? Arlind?
Është momenti yt tani. Okay. Un zgjat se vajzë se ka prek jashtë mase, ka dhani busqeshe, kam kalu një kohë më të bukur të mrena me te. Mrija afër është ka shumë vlera për mua, është një person që veç du të shumë të busqeshur, se kërë qesh ajo, më qesh edhe mu shpirti, kam gjithë në këtë rast të shpirtin tim binjak. Pesoj, më i lumtës nuk kam pa vetën, vajza që zgjedh edhe duhet të bëm kapëll është... Eda. Ueda dhe Arlind Urime. Kemi 5 shiftet zyrtare. Më rioni të prezentoj për publikun. Jessica dhe Denis. Amadea Harris. Aisha Everaldo. Erida Aleksandros dhe Ueda me Arlindin. Kemi mbyllur kështu rikrimin e çifteve, më lejoni të ndaj një lajm të mirë më në fund me ju. Ju jeni 5 çiftet gjysmë finaliste. Por, mosu ratoni, sepse keni gjitha të goca ty, Alamet Goce, që ka një sfid në këtë javë. Gjoana, ti ke 72 orë ko për të bërë qift me njërin nga djemët ose për të alon vilën e dashuris. Oke. Okay. Të lutem Ulu, pozicionohu. Ku Ule? E hari. Tuk ndihem më mirë. Pse ndihesh aty më mirë? Pa hipokrita afër. Pse është hipokrit? Thjesht, këtë do më thëmë, unë jam bazuar në veprimet që kanë bërë dhe aty pasohem të veprimet që kanë bërë dhe mendoj që janë hipokrit dhe jo mendoj, por janë. A jeti e lënduar, e zhgënjur, cili është emocioni ju, ndjenja jote në këtë momente? Jo, e lënduar dhe e zhgënjur, tashmë unë kam kaluar këtë pjesë. Thjeshtë, mendoj që sa më shumë të jetojmë, aq më shumë duhet të mësojmë të ndajmë njerëzit, dhe po vjen shumë keq, kam mbështetur, kam afruar, dhe i kam dhënë shumë mundësi nga vetja një personi, si që është Arlindi në këtë rast. E kam, do më thënë, unë Arlindi të pak të në dy herë, di që e kam shpëtuar, dhe Arlindi asë nuk e din të fare që unë mund të rria 72 orë, dhe bërë një zjedhi që po ndjek zemrën, ndërkoj që zemrë ati nuk është fare aty. Dhe këtë unë e di shumë mirë. Arlind? Qa mund të komentoj këtë pjesë? Ne kemi pas kone tonë, nuk kemi përpudhë, s'kemi gjithë njani tjetër në ashtu se si gjithë unë vetën me Edën. Edhe më vjenë, seriose shumë keshë, nuk du që të lendoj ose të vrasti, e di këtë pjesë mëse me një. Ok, si mund deklarosh ti për 10 ditë, nërko që ti mua më kishe 5 javë. Dhe më thoi gjithë kësë të dua, dhe nga anë tjetër u deklarove, me ndonë që t'ka bërë finale, ka ishë egoist, dhe do se zbën atë finale. E di që më vjenë keshë më këtë rast? Më vjenë shumë kesh që ti ke kalu kotë qia me mua dhe kotë mja. Edhe mja shumë mja. Realisht mja shumë mja. Edhe nuk po kuptoj, nuk po e kuptoj këtë rast, si mund vish këtu e të më gjykosh. Normalisht që të gjykoj, sepse të gjithë kohën time kam... Jo, të gjithë kohën time kam shpenzuar me ty. Të lutëm, normal që të gjykoj. Të lutëm shumë, ma le të amëroj, masaj ke këtë drejtë.
Të shpesh... Po kam humbur kohën ti, më mund të isha me ndonjë djalë tjetër, kam humbur pikërisht me ty. Nuk kam faj unë, nuk mund të jem fajtor. Tani do bëj monolog apo do bëjmë dialog? Po, të lutem, ore, të lutem. Shiva, unë e di për çfarë ka ardhur dhe e njoh arsyen tënde. Por ti nuk din asgjë, po ha. Por unë du të shpreh kaq. Unë nuk jam fajtor kur ni atë se çani un për këtë vajzë të afër. Kur nuk e kemi arrit ne të për më saktë, u edhe kur e ndjeu këtë gjë. Atë sa i ka unë. Po tani 5 minuta sa i ka unë ndjeu. M'fal. Bëj pyetje tjetër. Po. Ta bëj unë këtë pyetje. Ti do duat të përgjigjesh tuaj, do kur ndjeve ti tash. Vetëm s'ka s'ka farë. Mbaroj hep bisedën. Ka për detyrim që mos bisedën të lutem me mua, he, mos ai bëj pyetje. Kam unë pyetje. Ai sa më njeh ti mua. Po. Pikërisht atë janë shumë mirë, prandaj po. Ai sa më njeh ti mua, më lart të mbaroj pyetjen mos e përgjigjesh. Kesi përgjigjesh pa më gjuh pyetjen. Seriozisht e keti që më thonë unë jam për finale këtu, ose kam ardhë për i qmim? Pa, 100%. A i që si burde? Duke parë veprimet e tuja, pa. Okej, tani unë vërtetoj, unë me këte pytje ka vërtetu vetë vetën. Shumë egoist. Unë me këte pytje që edhe me këte përgjigjim këllan kam vërtetu vetë vetën që unë jam 2.000.000%. Okej, e gati të dalësh sonte me Wedon nga vila? 100%. Okej. 100%, edhe kam shpoj ma për para, edhe atë e lartë e kam shpoj, po doli vetën unë detalë. Arlin, Joana... Do të keni mundësi të sjaroheni, besoj? A, Weda, që ke? E pash familjen time, ju përqafoj shumë, ju dua fort. Edhe ata të duan fort, jepin edhe një plan tjetër, ju lutëm, Weda, se kanë otuar nga lartë familja e Wedës, për qenë son të këtu për të mbështetur. Jepin një plan. Oke, ja, bujani me dorë. Oke, mbyllim lidhjen me vilën. Mirë, qëkojmë prapë. Oweda, do të dëgjosh pak zërin? Po, të luta. Flit, shpejtë, shpejtë, së s'kemi më ko. Oweda, si e? Mirë, se t'kam. Mirë shumë, krejtë familja mirë. Edhe të duham shumë, njështë të si që je mrena shpis, je jashtë, edhe jena shumë kërnarë për ty. Jena shumë. Oke, i duham shumë. Arlind, të falla. Mjafton, fatim deri shumë. Uroj që ta kemi lumëturuar Wedën për para se shkëputën dhe t'ju uroj natën e mirë. Më lejonit ju them edhe një detaj të voskër që unë javën e shkuar i deklarova këtu për publikun, për arrova që ju s'më t'i gjuat, që mund të shihemi para se djelës tash. Edhe kisha 1.000.000 pyetje se si e thash të fjallët dhe se mbajta, se janë mësuar që unë i mbaj fjallët. Por, unë doja të vija në vilën e dashurisë. Por pa lajmruar të zotët e shtëpisë, nuk vido. Që po jo lajmëroj sonte, që ndoshta, gjatë kësa jave, më shini atje vërdalë. Jeni të lumëtur? Urdrosht. Vila e shpia jote pare punës. Mirë se erë. Faleminderit, Denis. Qa i keni bërë ju vilës? Leni më mirë. Takzoni. Mimbajtur. Jo për që po jeni dhe qiftet të rinjë, nuk vjetë që patrokitur. Kushtë të që nga shovin sujta, aman? Aman. Mos u këzoni shumë, se unë mund vijet dhe të marë ndo këndë. Ka i që kisha. Natën e mirë, ju dua shumë. Natën e mirë, ju bashkim. Themi në studio, dashërmiq, ju tash më e dini, gjysmë finalen, do të qiemi të dilën arshme në orë 21. Finale e madhe në datë 5 nëntor që rezervon shumë surpriza dhe episode editore në orën 18:20. Love Island Albania në televizionin Klan. Mund të gjeni në YouTube, mund të gjeni të Klani, mund të gjeni kudo. Unë pas kam ende energji, vazhdojmë rime dhe i qikë sepse të ikim në shtëpi. Jo, natën e mirë, faleminderit Alina, faleminderit Olti, faleminderit Ishullor, faleminderit familjarët, faleminderit publiku, ju dua, natën.